Për shëndetje fëmi, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Përshëndetje shikues të vegjël të Koavizionit. Jeni me emisionin i cili plotësisht ju kushtohet vetëm e vetëm juve. Ne çdo javë sjellim materiale nga më të rejat, të cilat janë sa më argëtuese dhe edukative, në mënyrë që fundjava juaj të jetë sa më e mirë, të mësoni gjëra të reja dhe të argëtoheni me neve. E mezi po pres të kuptoni se çka sjell PFF-ja për ju këtë javë, e këtë kuptojmë së bashku duke i ndjekur kryetitujt. Kur mësoni që dikush luan sha, e dini që ai person duhet të jetë shumë i mençur. E kjo sepse shahu është një sport që kërkon shumë logjik dhe taktik. Po, shahu mund t'ju duket si një luj, për në fakt është një sport, njihet si një sport. E shahun përveç të rriturve e ushtrojnë edhe fëmijët. Prandaj ne kemi vizituar klubin e shahut Malsoria e Kosovës, ku fëmijët ushtrojnë sha dhe ata që nga mosha vogël kanë filluar ta ushtrojnë këtë sport e tani po e perfeksionojnë. Që të kuptojmë më shumë për shohun, le ta ndjekim së bashku historien. Përshëndetje, jam Elina Halite, jam 12 vjeca, jam çag 4 vjet, gati për 5 vite. Jam në luje në shohët, sepse është një luje që zhvillon shumë në mendje dhe ka të bëj me lën mësimore, me matematikën, ose me lën tira që janë të mira edhe që zhvillon luje në shohët. Shohët ka shumë strategji, në fillim është pak e vështirë për të kapur, për me vazhdimin e kohës mund të mësohet shumë lehtë. Unë jam Albina, jam 10 vjet, ku jam kanë e vogël, më ka interesu shumë loja. Edhe isha babin të lu, edhe më ka interesu shumë. Jam marrë këtoja me Ronën edhe Romesën. E falin dhe shumë të të shëhidit që më ka mundësu në marrë këto. Unë jam Darsi, edhe tash këtu kam e të regu për rëndësin, disa rëndësia të figurave dhe që shetsin. Për shumbull, një prej ma të rëndësishmeve në shah është mbreti, edhe është i gjithan shumë, vetëm mund të shkoj vetëm në një katror. E kemi edhe mbretëreshën, pashtë është i gjithan shme, dhe kjo mund të shkoj në sa do loj 4 orë, përveç që nuk mund të ka përcej. Është edhe Kali, Kali shkon në L. Kali është figura vetme në tabelën e shohët, që mund të ka përcej figurat e tjera dhe të shkoj L. Kemi edhe Topin, Topi është i cili shkon drejt, dhe mund të shkoj sa do figura, por nuk mund të ka përcej. E vi për të luaj të sha, të mësohemi të luaj sha, i ftoj të gjitha shoqet, le të vinë dhe ato të luajnë shah. Mua më pëlqen sporti shahut shumë, se më ka zhvilluar trurin dhe më ka ndihmuar në lëndën e matematikës. Ka disa figura shumë të mira që më pëlqejnë mua, si për shembull mbretëresha është figura ime e preferuar. Këtu jemi që 5 vite, duke u interesuar në këtë luj. Kjo luj më përqen shumë sepse mua më ka zhvilluar trunin dhe të ndihmoj diçka për matematikë. Unë vim me motrën time këtu Benjoka për të luajtur dhe për të mësuar pak. Unë në shtëpi luajm pak më mirë, jam pak më mirë unë se sa ajo. Njoftoj nëzënesët, kjo luj më ka përqyje sepse
ta ka zhvilluar trurin. Siç po e shihni edhe është një numër jashtë konsiderueshëm, mirë po jo dha që kënaqshëm sot se kanë dëshirë fëmia pak të pushojnë sot ditë shtunde, se gjatë javës po janë edhe në shkollë. Mirë po sa e patë edhe vetë, këto mosha janë shumë një moshë e mirë, kemi edhe mosha të vogla, si që shoh benefitet e shohut janë shumë interesante këto në këtë moshë të fëmijëve pse e marrin disa që janë të moshës më të vogël, të thotë klasës të parë, klasës së dytë, dhe mund të krahasohen edhe me këto klasët më të lartë që janë 12 vjeçare. Por sido që tjetë, ju uroj sukses të këtyre vajzave dhe këtyre djelëve pse kanë ardhur dhe këta dëshirojnë të zhvillojnë lojën në shahut, sepse shahu kuptohet që ka logjikë dhe ka atë mirën e vetë dhe të ardhmen e vetë, sido kudo për fëmijët. Pra disa prej fëmijëve që ushtrojnë sha e përmendën edhe matematikën si lëndë të tyre të fortë dhe në të cilin ju ka ndihmuar shohu. E kjo sepse edhe matematika ashtu si shohu kërkon shumë logjikë. E ka shumë fëmijë që duan ta ushtrojnë logjikën, kreativitetin, fokusin dhe aftësitë të tjera shumë të rëndësishme. Prandaj, ne këtë javë vizituam Brain o Brain, ku fëmijët me metoda shumë kreative i mësojnë këto aftësi. E që të kuptoni se çka bëjnë fëmijët aty, le ta ndjekim së bashku historinë. Home, okay, okay, go to the starting point. First step, got 7 times 7. Second step, got 2 times 7. Third step, got 6 times 7. Kjo është abakuse. Kjo është numeratorja më e vjetër në botë. Me abakus ne mësojmë të mbledhim, të zbresim, të shumëzojmë dhe të pjestojmë. Në këtë anë kryhet mbledhja, zbritja dhe shumëzimi, ndërsa në anën tjetër kryhet pjestimi. Kur fillojmë të mbledhim ose të zbresim, dhe të fillojmë tek pika 0 dhe pastaj të llogarisim. Kurse në pjestim kjo është pika e fillimit. Edhe kam 5 vjeqar, edhe kom zon venin dhe par, edhe kur dhe marrë më brejnë brejnë, i kom pas 4 vjeq. Unë jam Rita Rushiti, jam klasën e par, edhe më brejnë brejnë jam nivelin e 5. Kur jam kon 5 vjeqë, më ka një mu edhe për shkollë shumë, më ka një mu edhe logaritje që shë kena bon brejnë brejnë. Përshëndetje, unë qëmë Noa Basha, jam në klasën e 5 edhe në nivelin e 9 në brejnë brejnë. Fillim e shprindrit e mi kanë mendu kure kanë marrë bashkë që Brain o Brain është kurs për matematike dhe gjuhë angleze, më kanë regjistru për shkak që matematikën nuk e kom dita që mirë. Edhe pas taj, që jam me interesante që më ka pëqy kanë qenë abakusi dhe ruzat e ti. Pas taj kemi bashkëdu me MA Card, e cila është, ka qenë edhe një mënyrë e re për mu, sepse kemi imaginu abakusin. Brain o Brain më kanë dimu përveç në matematikë edhe në gjuhën angleze, më përqëndrim edhe për imaginat. Përshëndetje, unë jam Dorian Uza, jam 10 vjeqar, kam fillu Brain o Brainin me 5 vjet. Brain o Brainin më ka nimu edhe në shkollë për
teste dhe edhe në matematik për saksti dhe shpejtësi. Unë jam Kreshni Krasniqi, jam në Breno Brenj që 5 vjet. Mu Breno Brenj më kanë ndihmuar shumë edhe në shkollë. Në Breno Brenj kemi edhe disa loja që i bëjmë ka njëherë, ato janë në grupe. Por për shkak të pandemisë ne nuk i bëjmë atë. Por i luajmë si për shembull dhe loja për memorie, që na rrit kemi memorin më shumë. Ajo më kanë ndihmuar edhe në shkollë për shembull me mësu vjesha më lehtë. Unë kam qenë në dy gora të Breno Brenjit. Të njëra kena shku atje, për të tjetra për shkak të pandemisë, u dash me majtë virtualisht në online, në kompjuterat e tonë ose ku të mundësh. Në të dy gora të unë kam kaluar mirë. Breno Brenji mu më ka pëlqy edhe shumë, unë e kom marrë këtë ide nga prindërit, sepse kom pasur qef të bëhem një shkencëtar, e di që në shkencëtari ka edhe matematik, e pastaj kam hyrë në Breno Brenj, e kam përfunduar këta me 8 shkurt. Është koha për një rubrikë shumë të dashur që besoj që ju të gjithë e shikoni me shumë kënaqësi. E bëhet fjala për pundorën. Pra në këtë javë, në pundorë të mësoni të bëni edhe kësaj herë punime shumë të thjeshta me materiale gjithashtu shumë të thjeshta. Të gjitha këto punime që ne i sjellim këtë javë, mund t'i punoni të gjithë vetë, pasi që me vërtet janë shumë të thjeshta dhe shumë të shkurta, nuk marrin as pak kohë. Prandaj, që të mësoni se si të bëni punime të thjeshta, ju ftoj ta ndjekim së bashku pundorën. Tani me formën e rrethit do t'a punojmë një pinguin. Fillojmë dhe i vizatojmë rrethët në fletën e zezë dhe në fletën e bardhë. Tani unë e përfundova prerjen e të gjitha rrethve që na nevojiten dhe do të fillojmë që t'i ngjisim ata së bashku. Kështu pra ne e punuam një pinguen vetëm me formën e rrethit. Shpresoj t'ju kemë pëlqyer punimet e sotme dhe t'i provoni edhe ju me që janë shumë të thjeshta dhe marrin shumë pak kohë. Çdo javë për juve në PFF vjen një rubrikë shumë e shkurtë, por që në fakt në të cilën ju mësoni shumë. E bëhet fjala për rubrikën A e dini si. Kësaj radhe ju do të keni mundësinë të mësoni më shumë se si janë krijuar shtresat e tokës, si krijohen vulkanet dhe se si krijohet një tsunami. Pra këto gjëra shumë interesante nga jeta e përditshme që mund t'i mësoni përmes rubrikës. Prandaj le ta ndjekim së bashku. A e dini ju se si është krijuar qendra e tokës? Nëse tokës i bëjmë një prerje për gjysëm, në qendër të saj kemi bërthamën, që është një top i ngurtë metalesh, e mbuluar nga një shtresë e lëngshme, gjithashtu metalesh, dhe në fund një shtresë e trashë shkëmbore që përbën korën e tokës. Sa më thellë në tokë, aq më nxehtë është. Si është krijuar korja e tokës? Korja e tokës është si një puzzle i përbër nga disa pllaka të mëdha. Nga njëherë, këto pllaka ndodhin që godasin njëra tjetrën
përplasen apo kalojnë pranë njëra tjetrës. Në këto raste, ato dridhen dhe mund të shkaktojnë dëme të mëdha. Si janë krijuar vulkanet? Ndodh që shkëmbejnë të nxehtë të shkrirë nën korrën e tokës të dalin në sipërfaqe përmes ndonjë qarjeje. Kur dalin dhe ndeshen me ajrin e ftohtë, ato ngrinë dhe gradualisht e formojnë një formë mali që më pas quhet vulkan. Si krijohet një tsunami? Nëse një tërmet ndodh në det, shkakton një varg valësh gjigante. Me të arritur bregun e detit, valët e detit bëhen edhe më të mëdha dhe dalin nga shtrati, duke shkatëruar gjithçka para vetes. Ky pra është tsunami. Pra pasi ju në PFF i ndiqni të gjitha materialet, mësoni shumë dhe merrni shumë informacione të reja, në fund është koha për t'i testuar këto njohuri. E po, njohuri t'i testoni përmes kuizit. E këtë javë vjen një pyetje interesante. A mund të gjeni ju se cili është kontinenti i cili është më i nxehtë? Cili është kontinenti më i nxehtë? Afrika, Evropa, Azia, Australia. Kontinenti më i nxehtë është Afrika. Pra të dashur shikues të vegjël, kjo ishte e gjitha që kishim përgatitur për ju sot. Shpresoj t'ju kenë pëlqyer materialet, t'ju jeni argëtuar si dhe të keni mësuar gjëra të reja këtë javë. E po ju rikujtoj që të gjitha materialet që ne i transmetojmë, ju mund t'i ndiqni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube. Mjafton të kërkoni programin fluturues i fëmijëve dhe do t'ju shfaqen të gjitha materialet tona, si të rejat dhe ato të mëparshmet. Faleminderit edhe një herë që qëndruat me ne, e bashkë miru takofshim javën tjetër. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. E për të tjera si kjo, mos harroni regjistroheni në kanalin tonë në YouTube.